Përveç formatit që është shumë i ndjekur, duket se një super performancë këtë edicion po e bën dhe moderatori Ledion Liço. Shumë momentet e Ledionit janë bërë virale në rrjet, përfshirë disa gafa të cilat e ka kaluar me sportivitet. Një ndër to është edhe shpreha që Ledioni e përdori Prime-in e kaluar, Vetul Gajtan, e cila nuk e kaluar pa vënë re nga moderatori tjetër, Salsanu Rapi, i cili me një story ka korrigjuar në mënyrë komike. Unë e di që i thon Vetul Gajtan, çfarë është kjo Vetul Gajtas, duke i referuar gafës së Ledionit. Ndërkohë pas debatit të Riola Doti dhe Romeo Veshe pasi ky i fundit, i hodhi birë një gjoks moderatorës, Ledion Liço dha një mesazh për të gjitha vajzat shqiptare, duke u thënë atyre që kanë të drejtën të vishën si t'u doj qefi. Të gjitha vajzat e kësaj bote kanë të drejtë të vishën si t'ua doj kokra qefit dhe nuk ju jep të drejtën asnjë mashkulli që po kalon aty dhe t'u derdhë një gjoks pije, tha ai. Mirpo me sa duket kjo deklaratë nuk i ka pëlqyer as pak. Ish banor se Big Brother VIP Albania Efi Dedhes, e cila ka reaguar më njëherë përmes një postimi në Instagram, Efi shkruan: "Vishni si të doni, jo më jo, nuk ekziston kjo. Vajza vishni sipas vendit dhe normave." Pik. Kurse kam qenë dakord me këtë opinione, demek moderne. Romeo si vjen i nasi nuk kupton asgjë dhe ngjeli si debil. Ishte fjalia që tha Hidi Baçi duke prekur në sedër Romeo Veshaj, i cili ndjeti ofenduar nga e dashura e tij. Së fundmi teksa çifti po bisedonin së bashku, banori ka shpjeguar aktorit se fjalën debil nuk e ka thënë në një kontekst negativ. Nuk është për të ofenduar, un kam qenë e parë që kam thënë që ketë dalë super mirë, u shpreh Hidi, teksa Romeo tha, dhe futesh aty brenda dhomës së rrëfimit dhe thua: "Romeo si vjen i nat se ka dalë si debil." Ndërsa Hidi shtoi: "Po nuk ishte aq rënd nga ana ime, e di që debil është fjalë rënd, por nuk e kam thënë atë konotacion. E kam thënë si ti budallaj, se në italisht është ndryshe, nuk po justifikohen, por nuk e thash për atë qëllim." Teksa Romeo tha se tani ajo fjalë do përdoret nga të tjerët. Hedi vendosi t'i kërkoj falje, nëse e ka lënduar dhe aktori vendosi që ta falë të dashurën e tij. Nga ana tjetër, Hedi Baçi është një ndër konkurrentët që bëri bujë me pjesëmarrjen e saj në Grande Fratello, për shkak të historisë me konkurrentin Massimiliano Novarez. Pas vizitës së babait të saj, ajo la në mes garën për të fituar çmimin e madh, pasi ati nuk dëshironte që të lidhej me aktorin, i cili ishte një moshë shumë të madhe sa ajo. Gjatë një bisede me banorët, Hedi ka treguar se pas daljes nga Big Brother Italia, ka përjetuar gjendje ankthi për shkak të famës së madhe që ajo mori në këtë spektakël. Erdhe prapë këtu timoj, i tha një nga banorët, ndërsa konkurrentja u shpreh se tani është në rregull dhe nuk e vuan me këtë pjesë, sepse është mësuar me famën. Riola Doçi këtë të hënë ka shpërthyer me nerva duke bërtitur, shkak është bërë mungesë e cigareve pasi disa nga banorët i kanë fshehur. Me nxjerrja e kosat, bollse me lodhët, na i keni çar nervat, kalamaj të shpifur, o thotë Riola banorëve që ishin jashtë në oborr. Ndërkohë Julia afrohet që t'i jap një të dijen, por Doçi refuzon pasi nuk preferon ato që kishte aktori i njohur. Na kanë acaruar nervat, ti nxjerrin aparatet, nuk i dua këta si beberon, na kanë lodhur. Jam lodhur duke u provokuar në një mënyrë, shpreh më pas Riola. Pak momente më herët Maritoni dhe Romeo janë përfshirë në debat tashmë me njëri tjetrin, shka ka qenë për ndjekja që Maritoni u ka bërë vajzave të shtëpisë. Hyre në Big Brother ditën e parë dhe në ditën e 82 dole me zarf të zi për përndjekje. Këtë ke bërë ti për qëndrimin tënd në shtëpi, është për Romeo, ku kanë dyhyrë dhe igla, e cila e këshillon Romeon të mos merret me Maritonin. Debati mes djemve ka vazhduar ku dhe disa banorë të tjerë janë përfshirë në këtë përplasje. Ka qenë Riola e cila me tonet e larta ka shpërthyer ndaj Maritonit duke i thënë: "Je bllof, kokrë bllofit, i turpshëm je ti, ikësh duku, hec rritë dhomë bardh se të kanë bërë me probleme mendore." Gjatë një bisede me Çelita Xhelagën, Elsa Lila ka treguar se është e bindur 100% që mbreti i muzikës pop Michael Jackson është gjallë dhe vdekja e tij është inskenuar. Të njëjtin mendim me të Dante dhe Çelita, ndërsa këngëtari u shpreh se ai ka ikur në Prishtinë duke jetuar jetën e tij. Jam e mbindur se Michael Jackson është gjallë, kisha prerë biletën e parë për në Londër, koncertin e parë në 2009, kur do fillonte turneun në madh dhe pastaj vdiq. Jam e bindur që është në Prishtinë, ai ka ikur, është sistemi sepse Michael kur ishte i ri, bëri gabim që punoi për sistemin, ja futën dhe morën lekët siç e dhan. Kur ju hapën syt ishte vonë, e bën pedofil dhe lloj gjërash. Un vdes për Michael dhe është gjallë 100%, tha Elsa. Elsa dhe Renisi tekse kanë qëndruar në verandë ku kanë biseduar së bashku për jetën e tyre, jashtë fermës. Ata kanë folur edhe për fëmijët e tyre dhe sjelljet e tyre, ndryshe pasi u bën me fëmijë. Renisi ka thënë se pasi lindi vajzën e madhe, ai ndryshoi jetën e tij dhe filloi të kalojë më shumë kohë me familjen, sesa me miqtë. Gjithashtu dhe Elsa kanë ndarë në të njëjtin mendim me të, ku u shpreh se jeta familjare aty e kanë ndryshuar dhe nuk ka më kohë të dalë dhe i fokusohet familjes. Nëna e këngëtarit Shkodran Luizilli ka ardhur nga Amerika për në Shqipëri për të kaluar pa kohë me djalin e saj dhe nusin Chiara Tito. Luizi ka ndarë mendik si një video në Instagram ku ka treguar se Shiroka është vendi i preferuar një nënës së tij, ndërsa ka vendosur që të dregojnë së bashku në këtë vend turistik. Si të duket Shkodra dashuri e priti këngëtari Chiarën, e cila tha: "Erdhëm në Shirok, te vendi i preferuar, te vendi i preferuar i kujt, nuk është as i jemi dhe as i joti, por i kujt." Ndërkohë që ktheu kamerën te nëna e tij, është me turp, thuaj një fjalë mbretëresh, ka ardhur gjyshja me pavajzukën, u shpreh Luizi, duke ndarë me ndjekësit imazhet e nënës së tij. Çifti së shpejti do të bëhen prindër për herë të parë, teksa do të sjellin në jetë një vajzë. Moderatori Chiara Tito ka treguar për muajin e fundit të shtatzënisë, ku së bashku me Luizillin, preti të bëhen prindër për herë të parë. E ftuar në një emision televiziv, ajo foli për planet familjare. Sa i përket emrit, Chiara zbuloi se emri i bebes do të nisë me shkronjën L. E kemi zgjedhur emrin pas shumë muajsh kërkimesh, e zgjodhëm emrin, shkronjë e parë ekskluzive, L. Ishte kërkesë e Luizit, vendosja si të duash, për shkronjën e dua L.